me vite, momenti që takohesh fizikisht e ke shumë të thjeshtë. Kena fol, po jo. A je kon njëherë e dashurume? Kam qenë. A, dashuria o një farë pjese, si t'i mbyll komplet Po Dolce nuk po thot që jam e dashurume, mo vlla. Ku, ku e dëgjove ti nga Dolce që thot jam e dashurume? Jo e dashurume, po që ke pëlqimi, limi, Dolce është normal. Pëlqim pra është. Po është një pëlqim shumë i rëndë. Ore një sekond. Dolce ishte me Edin, se kishte pëlqim. Ajo ka lojë, ajo ka lojë, me Edin nuk ka lojë, me Edin nuk ka lojë. Nuk e njifte fare. Me Edin nuk ka lojë. E gjykoi njëri, lindi një pëlqim dhe okay. Edi jo, a Dolce po. Me atë ka folur. Tani po takohet dhe fizikisht, qofse është ky variant i drejtë. Ky ka ra shpejt në Dolcen, që ajo është në rriziki ma i madh te, te kjo loja. Ka ra shpejt në Dolcen. Por ai ka rënë me të vetëdije, ça duket budall ty Limi që nuk di të kontrollojë gjëra. Se ka prit se ka shpejt bjen Dolce. Dhe? Normal se tash e kjo u habit, se njeri o. Të duket i habitur ty Limi? Jo i habitur, po ka rënë shpejt Dolce. Duket i habitur ti? Kallzo drejt Limi, të lutna vllavia. Mos më habit ti mua tani. A ke mendu se duhet pak ma shumë me dhonë për me fitu Dolcen për veti? Të lutna. A ke besu se duhet që ka shpejt? Të lutna fole realitetin. A ka duhet shpejt, ajo ta vlerësoj te ti. A ka ndodhë shpejt, a ke mendu se duhet me luftu pak? Po, kur dy persona pëlqejnë njëri tjetrin, po? ndodh edhe shpejt. Po, pra. Ndodh edhe shpejt. Po. Me që ka shpejt se ke prit? Po ndodh shpejt, tash unë nuk e di, nuk ka një kohë, okay. një periudhë. Okej, okay. që kjo shpejtësia, këta atëherë ka qitë me një... Me, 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 prap. Po, Ai thot nuk ta pranon ti vazhdo logjikën sipas asaj që thot. Sipas logjikës unë e mashkull. Shifet nesër. Mas nesër. Çdo mashkull po. ka karakterin e vet, ka mënyrën se si sillet me femrat. Limi është ky karakter, ti je karakter tjetër. Pra nuk mund të barazosh logjikën tënde me logjikën e Limit. Logjika jeme është. Ti sillesh ndryshe, ai sillet ndryshe. Logjika jeme Limi, Limi si Lim ka ardhur këtu, e ka me drejt çfarë don femre këtu, s'o single, apo? A ka drejt? A single, po. Po, patjetër. Okej. Atëherë, normal Dolce ja ka ngull syt, edhe shtrati u afru, s'di qysh ka ndodhë. Po, pra, është... Po nuk e di a ka bo me kasa jo. Edhe normal atëherë Dolce u kap, shumë ma easy, shumë ma kallaj si ka mendu kë, Mendimi jam, o kë? Ishte puzzle, ishte sikur me ra zara në puzzle. Edhe kë, atëherë ka ra një farë dilema, shka me bo tash me Alben. Okej, të të bëj unë ty një gjë. Veç unë jam i bindur, shka thot ke po, po pigoje. Po ti ishe beqar. Nuk është në 100% shka ka zemër për Ludo, të lutem. Në qoftë se ti do ishe beqar, të lutem mos më ndërprit se e ke zakon. Qoftë se ti do ishe beqar, po. pëlqen një vajzë, flet një javë non stop, nuk po e marr më shumë, një javë, non stop. Çp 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 çp. Dhe vendos të takohesh. Nuk do puthesh me atë vajzën? Jo. A mër ma mos gënje kaq shumë. Po ku pe di ti se ka shkru këta? Dale ore. O e mësuse, po ku pe di se ka shkru? Të lutem. Unë kam shkru ma me 100 femna, s'kam puth ma s'pari ku i kam taku, shë ka fol. Ajo është në shkrume. Instagrami sa sa burra ki shkru ti o vlla? A të kanë shkru ti në burrat në Instagram? Po. I puth ku i ki taku? Po si kam taku? Unë po them po kur i takon. Pra kur ka një pëlqim. Unë nuk e di, pra, po unë sipas mendimit tem... O Ludo, ata kanë folur mo vlla, e pëlqejnë njëri tjetrit, thjesht janë taku fizikisht. U taku këtu, s'kishin nevojë me bo filozofi me u njoh nga e para. Sipas mendimit... Kishim interes, kishim pëlqim, këtu hap atraksionin si një live. Po. Sipas mendimit tem, 50.000 burra e kanë shkru Dolces, jo veç Limi. Ai nuk i ka shkruar dhe Dolce s'i ka kthy përgjigje. Kanë folur, o Ludo, kanë folur. Po. Kanë folur, jo ai i ka shkrujt, edhe ajo s'i ka kthy përgjigje. Është tjetër gjë kjo. Kanë folur. Instagram. Po, nuk çfarë rëndësie ka. Po, forma Instagramin të kja, po në qaq pesh, Po nuk e di ti si kanë folur, mo vlla. Nuk e di, nuk e ke. A unë kam mendimin tem, këtë mendim s'un ma hek kurkush. Kjo mendimi jem. Mendimi jem, Dolce ka ra shumë ma lehtë se ka mendu kë. Po, ja vlerësoj këtina. Bravo i qoftë. Por 24 orë m'ja pi femnës, pa pa pa, duke më thonë shumë i fort. Do më thonë me strategjiet e vjeta se i ka se strategji du të me pas të femnat, se për femnat i mësumu së kallzu. Po, ra ajo shumë shpejt. Ajo ra shpejt. Dolce ra shpejt. Ra shpejt? Apo deshi ta bënte? Se kjo është diferenca. Interesante pyetje. Unë nuk e shoh Dolcen si stratege. Se e shef me lojë. Shfite ka po strategia këtu. Se po thoni jo e përdor Limin për me shku finale. Dolce është e mrapa se ka strateg shtë lojë. Dolce s'ka ma shumë strateg si Bia. Stratege s'ka hiç. Dolce vepron, vepron si. Do më thonë vepron sikur mendon se në rregull, o qashtu po dollgje për me shku në finale strateg ta përdori miri limin kur një tame. Atë ti s'pe njefshi dollgje. Me më paston hyki kisha thonë po. Sidomos i Dollgje jo. Se se ka, se ka atë farë aftësinë për me ba strategjinë. Ka aftësi tjera.